Dhalik al-kitabu la rayba fihi hudan lil-muttaqin. Ky Kur'an me shkronjat Alif Lam Mim është një libër i plot, në të cilin nuk ka asnjë dyshim. Kuptimi. Ky është ai libri që të kemi pas më parë ty o Muhammed, libri në të cilin nuk mund të dyshohet sepse është i zbritur prej Zotit. Zoti ynë e tregon këtë fakt në ajetin Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Qysh në fillim të profetësisë Muhammedit alayhi salam Zoti kishte premtuar se do të zbriste një libër, atë libër që e thekson në fjalën dhe likel kitabu. Ose Zoti i ka pas treguar Musait dhe Isait që pas tyre do dërgon të dërgonte një pejgamber dhe ati kishte për të zbritur një libër, e këtë ata duhej t'ua komunikonin popujve të tyre që edhe ata ti besonin atij librit. Askush nuk dyshon se Kurani është i zbritur prej Zotit, po, nuk dyshon njëri u i menqur i cili e këndon Kuranin dhe e kupton atë, sepse shikon se fjalët e Kurani dhjanë të renditura i gjbukur sa ti të thuash, përveç Allahut askush nuk mund të flasë me këtë gjuhë. Kush mendohet me gjak ftohtësi dhe kuptimin e Kuranit e shikon me pa anësi, me të vërtetë shikon se Kurani është në majën më të lartë të stilit gjuhësor, se në Kur'an nuk ka asnjë kontradikt, se nuk ka gjëra fantastike, por vëren se Kurani përfshin ato dispozita që i duhen njeriu për të arritur lumturinë në të dyja jetët. Atëherë ai e kupton që nuk ka më vend për asnjë lloj dyshimi se Kurani është një libër i shenjtë i ardhur nga Allahu. Zoti ynë, pas i tha se kurani është liber i zbritur nga i, e në të cilin nuk ka asë një dyshim për të reguar dobit e ti, urderon dhe thotë. Hudel Lil Muttëkin Kurani është udhërëfyës për ata që e ruajnë veten për e i fajesh Muttëkinët. Ky liber është prijes për ata që ruhen prej gjunahesh, por nuk është prijes për fajtorët të cilët nuk dëshirojnë të heqin dorë nga të këqiat. Kurani është ushqim që vlenë për të shëndoshët e jo për të smurët, pra ashtu si kurse një ushqim nuk usil dobi të smurve, por i dëmton ata, ashtu edhe kurani nuk usil dobi atyre që nuk e kanë pastruar zemrën për i lumit fajeve, që nuk kanë pastruar mendjen për shkut e ignorancës dhe që nuk kanë hequr prej shpirtit e rësirën e imoralitetit. moralitetit. Për kundë razi, Kurani për ta është bëri dëmshëm. Nuk ka se si tjetë Kurani udhëzues për këta loje njerëzish, sepse ata nuk e shikojnë kuranin me syrin e besimit dhe nuk i dëgjojnë fare këshillat e ti, që ai të bëhet udhëheqes për ta në punë të mbara. Po, Kurani udhëzon vetëm ata që ruhen prej mëkateve që janë mutë të, të krij. Fjala hidajet është folje që do të thotë tregoju udhën e drejtë dhe b tregoi udhën e drejtë dhe çoi në këtë udhë. Në ajetet e Kuranit fjala hidajet është përdorur herë në kuptimin e parë dhe herë në kuptimin e dytë. Në ajetin e mësipër ajo përdoret në kuptimin e parë. Thënia se Kurani është udhëzues në punë të mbara vetëm për muttaqit, të, të ruajturit, është për treguar se vetëm ata e pranojnë Kuranin si udhëheqës dhe interesohen për të. Muttaki i thon atë njeriu i cili e ruan shumë veten nga ato veprime që e dëmtojnë atë në ahiret. Kjo ruajtje është tre shkallësh. 1 të ruhesh që të mos i bësh shok Allahut, shirk, të i bësh shok Allahut sill dënimin me ndëshkim të përjetshëm. 2 të ruhesh prej të gjitha fajeve e punëve të turpshme, do me thënë të largohesh prej të gjitha sendeve e punëve të ndaluara dhe të zbatosh të gjithë urdrat e Zotit. Qëllimin a jetin e lartë për me ndur me të parën është për shkallën e dytë, sepse Allahu i ka cilësuar më të kitë më poshtë, falin namaz, japin ziqat dhe jo vetëm me besim. 3 të apastrosh zemrën prej sendesh të tjera veç Allahut dhe të kthehesh me zemrën e me trup lotësisht ka Allahu. Kjo pun është e posaqme për njerëzit e shendë.